Përshëndetje. Mirë se erdhni në Krip dhe Piper. Unë jam Aldo, unë jam Driti. Dhe sot në kuzhinën e Krip dhe Piper kemi një recetë fantastike me kalamar dhe guacka. Guacka spektakolare, të vogël, të mbarë, që ku i shkon ajo salca brenda, pastaj do të thonë mushën brenda me salcë. Kështu që janë super fantastike. Edhe normalisht me pesh kush më mirë se guacka. Guacka gigante itali quhen conchiglioni edhe janë super fantastike. Brokoli dhe kalamari të vegjël që janë shumë qishëm dhe kushtojnë shumë lirë. Pra, që gjithmonë, merri shënim gjitha ingredientet dhe vazhdojmë direkt me super pasën. Guacka me brokoli dhe kalamar, për 4 persona ju duhen 400 gram makarona guacka, 300 gram kalamar, 300 gram brokoli, 200 gram pomodorini, një spec djegës, 100 gram spinach baby, 100 gram parmigiano, 50 gram stika, një thelpi hudhër, një qep, majdanoz, krip dhe piper. Voilà! Pra, fillojmë direkt tani. Kemi pak produkte, saka kemi spinach baby, që të bëjmë një krem fantastik që të shpërim në pasës. Që është dhe sezoni tani aktualisht yes. Spinachit. Kemi një tenxhere me ujë, si gjithmonë. Normalisht kur zini pasta, gjithashtu nuk vendoni tenxhere me ujë, por nuk i mjafton ujë sepse do shtoni pak krem, edhe pak vaj ulliri të extra virgin ose si kanë filluar me quajt vaj Evo, do të thonë extra virgin oil, vaj Evo. Nuk e di këtë pjesë. Duket Evo si vaj makine, më thonë ose si markë makine. Edhe normalisht për të bërë shumë të veçantë këtë pasta, do na duhet një brokolo. Brokoli lidhet shumë mirë me peshkun, edhe voilà. Sidomos është shumë i mirë për trupin sepse ka plot vitamina. Super. Shumë rëndësishme ta pastrojmë këto bishtat, hidhen poshtë, nuk han. Pastrojmë çika dhe bishtin e madh. Pak fare. Pra, sepse këtë pjesën tjetër duhet mbajmë, nuk hidhet poshtë bishti, brokoli dhe është shumë e mirë, presim me feta tolla që të kombesohet edhe me pjesën yes. E lulës, se zakonisht shumë njerëz e hedhin poshtë. As you know. Midatë të njëjti ujë që kemi pasta, do zim, të njëjti ujë të pasta do zim edhe brokoli. Prandaj fillimisht do zim brokolin, edhe spinaqin, do i zim rën aty. Bate, madje spinaqi është gjëja e parë që do zim brenda ke ujë pastës. Opla. Pra, si ti pastrojmë dhe kalamart e vegjël, mendoj se kanë shumë pak për të pastruar, po vetëm gjëja që do të bërë absolutisht është t'i heqim atë pjesën e kalçukut që ka brenda të shpina. Ole, shkoj sa bukur. Pra, i hoqme gjitha tufat, edhe tufat do të mi bërë gjitha të vogla. E shumë rëndësishme që mos vendosim një tufë të vogël, një tufë të madhe gigante për të zgjerë bazën, sepse kjo do shkrihet fare, kjo do ngjesë akoma krudo. Kështu që do i ndajmë të vogla, edhe do i ndajmë për gjysmë, do i bëjmë të njëjtën mallësi pak a shumë. Hopla. Do të vogël të fare, më imçu, s'ka problem. Edhe kjo është shumë rëndësishme kjo pjesë, sepse kanë nevojë brokolit për një të zgjerje. Do të thonë, mos i bëni ca të mëdha, ca të vogla, se ndryshe nuk do dalë kur mirë si duhet. Hopla. Pra këtu kemi pjesën e kalamarit që thash më parë. Ja heqim gjithë kokën, se më qelloi edhe një kapot i vogël, te kalamarit. Ja heqim gjithë kokën. Mos harroni gjithmonë pjesën e kurrizit që ka atë pjesën plastike. Plastike duhet si plastik, por realisht është kartilagjente. Është kartilagjente që e kanë vetë kalamarët, por nuk është shumë simpatike kur shkojmë e konsumojmë pastaj, prandaj eliminojmë. Nuk kanë. Pra si shkoni, eliminojmë direkt. Këto kalamarët e vegjël nuk kanë nevojë t'i heqet lëkura, dhe më thonë t'i hajmë gjithë lëkur. Ole. Por duhet pastruar mirë brënda, sepse realisht janë vegjël, por hango gja, edhe zakonisht janë dhe pesht vegjël brënda. Zakonisht hanë, atë se kanë mëllëtin e trupin, sa mundet me vullë mrena, hanë nga to më të mdhejtë. Opa, ja brokoli të bashkë bashkë. Vetëm të duhet pak durim për t'i pastruar. Dhe kalamarët edhe brokoli, që nuk është edhe që t'eshtë. Oh, javash. Merni me qësi, me dëshuri, të bashkë bashkë. Edhe do dalë një recetë super e mirë. Gjete këto kalamarët kushtojmë shumë e vërte, shumë pak. Se gjokë kosë shumë të ullet. Se ka një kosë shumë e ullet kjo recetë, por sidomos është shumë e shishme. Se lidhen shumë mirë produktet njëri me tjetër. Pa, këtu kemi gjitha tufat e brokolit. Ka një që t'i bëjmë cajt. Që t'i bëjmë? Pra pjesën e sipër me është e but, s'ka nevoj të qirojmë, këte dojë presi feta t'holla. Dhe sa pjesën e bishtit në fund, dojë qirojmë të pjesë
shëtësore. Dhe pjesa e mrenshme është super, super, super e mirë. Kështu që, tani, presim për gjysëm. Edhe presim feta, feta, shumë të holla. Sepse do më shumë zirje, duke prerë feta shumë të holla, do zihet bashkë me tufat e brokulit. Edhe zhynaf t'i hidhni poshtë bistet, mos i hidhni kur. Edhe këtë pjesën këtu, se janë pjesa më e mirë. Ulla, do si mrena. Pop. Presim e vashamash. Gjitha feta vogla, tolla. Dali super fantastike. Do i bëjmë gjitha produktet gati, edhe pasaj do shkojmë i bashkojmë, duke skuqur para qepen, specin djeks, pudren, pasaj do i jadhin brokolin. Pasaj do i jadhin shumë e shpejt. Shumë e shpejt, dhe e super e shpejt, duke kajtë duhet gjithmonë ato 20 minuta dhe deri ke përfundimit. Dhe sa do është pasaj. Total. Gopla. Pasaj varë gjithmonë, e bo një profesionist, apo e bo një që kësa bu ka filluar gatuaj. Ma, do mësojnë me kohë. Po, e cila e shumë të thjetë, të gjithës. Do mësojnë. Ule! Presim. Feta, mos o mërzisni. Op. Shpo mërzit dhe unë të pasru do kalamaret. Por janë shumë shishëm. Doja vlej pas taj mundimi. Më thonë të kalamartë e vegje nuk kanë fare lidhje me kalamartë e mëlej. Janë super super të mirë, kanë gjithë shirën, po që në trumë aty ke boqët. Pra, këto uj është gati, edhe shtojët direkt spinakun. Vola! Pra, si se kemi, do shumë pak spinakua, si përse do bëjmë një krem shumë të mirë. Të rjetën, e bërzim, pop. Ole! Edhe shumë rëndësishme mos i zini më shumë, sepse ndryshe nga gjyre e jeshile fantastike, që ka e më pojë gjyre kafe, spinaku, që pak fare dhe shkujmë të bëjmë krem, dhe pak vajudhiri, ose është, më përdojnë pak gjatë. Quhet një pesto spinaci, yes. Që një dhe mënyrë mund bëjmë edhe peso në bërzilokut, atë peso në gjeroveze, që keni, besoj e keni dëgjuar. Te shënojni mirë këtë letra, sepse du vendosim spinacit, du vendosim pak sika, mrena, që di grinë bashkë, pak djatë parmigiano, e dhe bëjmë një pesto fantastikë. Që shtojmë pasaj një lu këtë njëre, kur kemi pasët të thujse gati. Edhe të dalë një shie super e mirë. Në një kulloj mirë spinacit, hopla. Tasi. Këto kogat e kalamara kam bërë venin zi. Kini kujdes kur ti prekni ato sytë, sepse sytë plasin. Ko të thonë plaqa sytë. Plaqin sytë, thonë dhe plako këmë që një vogët. Kini kujdes e bërë një kuzhinë në lëmqë. Pra, kemi spinakun gati sa bëjë oqme, dhe ko që i merim i të një me peson, gjitha brokolit, opa, e hedhe mrena. Edhe mëse të vendosim po prekë këtu kështu që mëse lani këte. Tani, fillojmë direkt edhe bëjmë super peston. Nga duhet një gotë për mikser. Normalisht, mikseri. Me super pjesën e vetë poshtë. Oke, të vendosim tu. Tani, nga duhet parmigiano edhe stikat. Tani, pak stikat do i vendosim tu mrena. Edhe pak do i lejmë pastaj që ti thejnë me copë zë trasha. Edhe ti lejmë jashtë. Pra. Vazhdojmë me stikat. Kemi super pesto. Edhe është me vërtet super i veçantë. Kolë. Pra, pastrojmë edhe pak vendin këtu se me kalamaret bëni pak fisë që tham. Ose mund t'i pyesni në këtë dyqani ku i bleni kalamart që t'i merrni gjatë pastruar. Normalisht do paguni pak fare një kosto më të madh. Po. Më mirë mos bëni pis. Kuzhinë. Se ju a pastrojnë ato. Pra, pak fare stika. Op. Dërko, të jetë që kam. Presim edhe pak qepën, bëjmë gati gjithë e erzat, se pasaj kur shkëm ti bashkojmë të tigani që të bëjmë salcën e brokolit. Do na duhet gjitha gati. Do na duhet gjitha gati, që do thot, specin djegës, telbin e hudrave, qepën e kuqe dhe gjithashtu dhe majdanozin. Qo se keni bërzilok, i shkon akoma më mirë. Ola.
Që qikoni e shumë e rëndësishme që ke njëjtët e nxeret, bojnë dhe spinaku, bojnë dhe brokolit, aty pas e du shkojnë me zjen pastat, du marrë një shije fantastike, sepse du marrë dhe qik një ka njyra jeshile që të shojnë perime, dhe të bojnë super shishme. Gjithashtu dhe pasta ku shumë gatuhe me kam kretë shijen e perimeve, yes. No? Voila, ja ku jemi to. Marrëm gati punë me stika, kemi të fesë fundit. Këto të mbyllme, që i djeni të mbyllme, o të një dhëmbët. Jo vini na që të zoni, ha, kam pagu, më kam gëtë mbyllme shu edhe krak. Mu që të thejni me dhëmë, se pëstaj dentizër kanë shku shtrejt fare, sa një tali ka ati. Që të keni kushirë dentizin, okej. Okay. Sa ma largë dentizin, a shme mje. Jo, të të kushirë, po të kejë, shprej bleket i do. Jo, më bëjë skondot të vogët. Kene kushirë dentizin, më bëllam e falës. Dentizin, jo, mekanik bastë. Pra, stika të mrena. Du marim spinakun. Shkone qëfa njyri jeshile fantastike ka. Sepse e këtë që kemi zirë mrenda jashtë shumë shpejt dhe është bërë shumë i bukur. Edhe pa nga ujë që ka, sepse na duhet. Okej, okay. Pra, me render green pak gjatë grana padano. Gjatë super i mirë. Gjatën të preferuar. Gjati grana padano, nuk ka si parmigiano, është pak ndryshe, është më i lehtë, po është super super i mirë, pëlqen shumë. Sazonohet në të njëjtën mënyrë sigurisht. Po vdes pak a shumë për gjithë djathrat. Ti je i vetmi shqiptar që kam njohur që nuk ha djathë. Shqiptarët vdesin për djathë. Ku ishte një stan mlente me grit djathë mua ai tipi. Sepse nuk e haje. E gjeta personin e dur, tha. Kur preje unë djathin, për të bërë banketet mlaje gjëra, një kile e preshe, një kile e haja. Pra, edhim mrena djathin grana padano, krip, dhe piper. Po së kurseni, normalisht një pesto e mirë nuk bëhet kur pa i hedhur edhe pak vajt e mirë. Që që ishë një fare këtë etapën, që të hedhim për shpejt, vaj, ola. Pra këtu e grim dhe majdanozin, i bëjmë gjitha gati, pastaj që ti bashkojmë në tigat. Ndërkohë, brokolit janë gati, pra dhe mund t'i isni, mos i gatuni shumë që të bëjnë krem, mund t'i lindë dhe pak kërce. Yeah, janë super super gati. Duhet edhe pak fare, si sa të zbutën e qik edhe bishtat, për t'laj pak duart, pastaj pak kryletër. Pra, marim mikseri këtu, edhe jemi gati për të bërë peston. Me delikates. Oplea. Siguroni që ti grini sa më mirë ato stikat, e? Të bëjnë krem, për kuaj të gjitha. Bëjnë krem bashkë. Epa. Qepën e presim hold hold me fije julienne, me fetat vogla, që pasaj sigurisht do nga shkryjet aty të tigani, dhe ka ngjyrë dhe aroma fantastike qepa kuqe e ëmbël. Grip mirë, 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 mirë. I bashkojmë bashkë me hudrën dhe specin, se pasaj shkojmë të skuqim gjitha bashkë. Ja, shikoj të një rezultatin. Një pesto, wow, super. Qëfar aroma ka, o zotë. Voilà, pra ishim të brokolit. Pyja! Iku. Tani. Mi gati. Këtë duhet pastaj. Këtë që për të larë. Këtë e lejmë të një lënë. Dhe që pas radhës e kanë makaronat. Faj me konkide. Konkide të mdhaja. Ne të bëjmë gatim për thua e se tre qerek në tigan, në uj, dhe pjesën tjetër dhe përfundojmë në tigan, që yes. Si që kemi thënë gjithmonë të rizotojmë pasën, që të nga lëshoj gjithë amidonin, e të ketë sa më shumë shije, marë sa më shumë shije. Dari fantastike. Voila. Kemi domate pomodorini, dhe presim për gjysëm. Uopa. Brokolit kanë hyrë në mod
këto vitet e fundit në Shqipëri mendoj se nuk ka pasur përpara. Në ato 4 vitet e fundit kanë bërë mot paga shumë gjitha. Opa. Po ka çdo perim tani që kemi marrë një uri këtu në Shqipëri. Po duaj se i prodhojnë edhe këtu. Ka fillu me prodhu kërpu dhe porcini i zëlla me brokolit. Kola. Pomodorini, përdoni se zemë të mira. Normalisht edhe ke marketin e se jeni moskini tur, dhe me zërë në shkoni ke pomodorinit, merë një një kokër, provojeni, a janë të mira, a janë të tharë, ta pasak janë nga to që nuk kanë shkje fare. Pysi nuk jështë do gjë njëri, se normalisht për të blerë, edhe normalisht të shpenzosh para dhe provosh i herë produktin. Dhe më thënë, një kokër, jo që të thani, merë një bukën me venë. Me venë, hap të ashen e dhe, avash, avash. Pa për bën të thot ai djali, po provoj do mashen. Pa djali ke marruar një ark. Ska gjë, mos e vizi me. Provoni. Gjithashtu bëni edhe kë djathras, edhe kë prosciutto. Ja po tallemi. Ora, fillojmë direkt me skuqjen e produkteve. Vaj, vaj. Gjithmonë vaj ulliri super super i mirë. E shkoni kur ka topza në fund, dhe më thonë se është super qesor. Ola. Vaj ulliri. Sa të zetë pak vaj, dhe hedhëm djek pasaj qepën, si që kemi këtu, hudrën dhe specin djegës. Zakonisht kjo pasta e do pak djegës, por ju moderojni si pas dëshirës tuaj. Qëfte do një pak pare, jedhni shumë pak, ose mos jedhni pare. Edhe këto stikat e tjera duhet qirojmë, sepse duhet rafi pak në thik, që t'i lejmë copëza më të mlaja. Opa. Sa të bukra në këto pasat e këto guackat, që janë shumë vërtet shumë bukra. I kalon gjithmonë, ku janë kështë ashtë në dhaj, i kalon gjithmonë salsa, sugo, gjithë produktit futën brenda dhe kërë shion ti një aje që e më bukër se mbushet aroma. Duke e përzirë bashkë me produkter, mbushet dhe bëhet fantastike. Pra, edhim. Hejo! Gjithmonë ngrojnë një vajnë, pare se me skuqë në një gjë, e? Shumë rëndësishme kjo pjesë. Eqim to. Kole! Skuqë mirë, se kur skuqim gjëra, gjithmonë pudrën, veç qepën dhe... Se po thujem vesën. Qepën dhe specin djegës. Kuj skuqim, ato lëshën gjitha aromat e tyre dhe të bëhen më të mira. Dali fantastike. Përveç e do qani pak kur skuqe qepa. Ose shkoni me nej mask antigaz, ose me atë tubin që shkoni bëzë norkeling, për qemo edo syzet që vojnë në det, ato e sigur që nuk qani me qepin. Po përdoj një pjesën më romantike, kur keni partnerin, to aj po qaj për dy dhe e regullo mua vetë. Që qaj për partnerin, i bise që e mire po që e keqe? Mund t'jete dhe gjë e keqe? Po, varet, kur je i debole, kur ke debolesën, të mbajnë më mirë. Që di? Ku i qash me pak janë, të duan më shumë. Opa! Shkoni sa të buka janë. Shkoni që farë njyre fantastike. Okej, stika, super. Shisa njyre, janë njyre shende gati. Fantastike. Thjesht, i vendosin të duhet, i shtrimi pak me thik, edhe i shtojnë direkte brenda, i qepa dhe gjërët tjera që pëskuqen. Gjithashtu, edhim dhe kalamaret. Kalamar! Pua, kjo pesto e është diska e mrekullushme. Pa-pa-ra-pa-pa-pa-pa-pa-pa! Pua brokoli. Në ko. Pak fare krip. Pak fare krip. Ta një verë. Fillon e shpërthejnë aromat. Fantastike. Wow! Sa shpes djekës e kje, se ka përshikoj shumë peta shpes djekës. Ka thënë doktori që bëmi për gjakun. Por jo për... Por jo shumë, e. Më gjithë qikë une? Pra, përgjim dhe pasën, më saroni, por kur ta brëzini pasën me delikates, që mos nga thyhet... Oktopodi i voga që donë të këtu? E, ishte klandestin. Qikoni sa të bukura, ta shumë zbuglohen. Edhe këto bërë është buta sa që shkrije në gojë ku shkojnë me provojnë pasë, dhe në fantastike. Wow! Ja dhe pasta shumë shumë e bukur. Do tjetë një nga pasat më të mira që mund të provoni,
Se është e freskët, ka gjithë aromën e detit. Voilà. Shumë rëndësishme tani. Domatet pomodorini do i hedhim në fund fare bashkë me peston. Thjesht do zihen pak fare vetëm me ngrohtësinë e pastës. Tani, jedhi pak fare majdanoz. Majdanozin. Gjithë pjesën tjetër e hedhim në fund. Yes, gjithmonë një pjesë i hidhet përpara, një pjesë i hidhet në fund. I shtoj brokolit. Brokolit. Hoppala. Super brokolit. Ndërkohë, nga uji i pastës që kemi gatuar, i hedhim pak fare që ta bëjmë sugën të zihen bashkë. Të zihen bashkë. Hoppala. Yes. Sepse pastaj, edhe ato guaskët e mëdhaja, do i vendosim këtu brenda, sa të zihen gjithmonë të lëngshme. Sepse mbarohet zirja e pastës gjithmonë, çdo lloj makaroni të jetë brenda kësaj salca. Shumë e rëndësishme. Watch our aroma. Da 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 da. Ja, po kemi gati vetësamore pastën. Super vetësamore. Marrni pak nga uji. Nga uji apo pak të dhe. Ole, shikoni edhe ja hedhni. Këto guacat kanë brenda plot. Shikoni sa guacka ka. Osa të mira. Tani, siç kemi hedhur guackat, do i hedhim pomodorinit. Gjithashtu, në fund fare, pastaj do i hedhim peston, peston? E spinaqit. Po në fund, kur ta fikim nga flaka. Përzi, mirë, mirë. Wow, qa spektakël. I hedhim pak dhe majdanozin. Majdanoz! Majdanozi nuk ka që vetëm për mi dhënë ato gjyre një shile. Ashtë edhe aromë. Ashtë edhe aromë, shumë e mirë. Dhe mos me peshë konë sonë, super, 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 super. Hopple! Ja ku jemi, jemi përdu se gati. Edhe pak e fare, jepi me peston, pra jedhe me bashkë me peston. Gjithë peston e spinacit. Yeah! Qikoni që anë gjyre, super fantastik. Tani mrekullia shkon në maksimum. Wow! Guacka me brokoli dhe kalamar, për 4 persona ju duhen 400 gram makarona guacka, 300 gram kalamar, 300 gram brokoli, 200 gram pomodorini, një spec djegës, 100 gram spinach baby, 100 gram parmigiano, 50 gram stika, një thelpi hudhur, një qep, majdanoz, krip dhe piper. Pra kështë super guacka jo më bërësot, më sërëve në shqipim i shdo të ditë nga hënë dhe të premëtën në krytë të përë. Me guacka fantastike dhe me kalamar fantastik që ja ka marrë vedhëm unë kalamar, di kam në vedhëm një. Një u të pot në kalëm. Yeah. Parëndeshi me neve, mirë më thafqin, ciao!